Kjo është bërë në vitin 2014 dhe kam qenë këtu në Shqipëri dhe për mu si një ardhur nga jashtë... Faktikisht në 2015. Fillimi implementimin në 2014. Jo, në 2014 isha unë këtu. Okay. Dhe kur filloj pastaj ideja, se kush e ka dhënë idenë për që tipet një shërbim aq i rëndësishëm një kompanie private, atë nuk e di fare. Më dukej shumë interesante që një shërbim që është jetik jo vetëm për punën, por edhe për shëndetin e pacientit, tipet një kompanie private, kur dihet që normalisht, nëse të gjitha këto 4 shërbime do kryhen nga sistemi publik shëndetësor dhe në një mbikëqyrje ku do ekzistonte dhe doza e ndëshkushmërisë ndaj personave që mirën në këtë problem, absolutisht që shpenzimet financiare do të ishin shumë më të ulta sesa atë që bën një privat, sepse privati nuk merr një shërbim ta bëjë Nën Tereza lëmosh, e merr për përfitimet e veta. Ajo që farë mu më intereson që ta di në gjithë këtë që ka ndohë këtë nga të viti 2014 deri me tani, ose 2015 kështë futur në funksion, sepse nuk e di nëse ekziston ndo një statistike sakt, sa ka ndikuar kështë shërbimi sterilizimit në ulljen e infekcioneve dhe në spital, sepse ajo të ke fundit është shumë rëndësi, ajo është më rëndësi, po, ajo është më rëndësi, ndoshta nga njëherë më shumë se sa nëse është abuzuar me 1.000 euro apo 2.000 euro, për flasë më shumë atë dvogla, jo me miliona, sepse përstaj te kalon atë pjesën etike të një shërbimi. Sa ka ndikua jo në mbarvajtjen e operacionet kërgjikale, në rezultatet e tyre, në infekcionet post-operatore, infekcionet post-operatore, normal që mbulesat të ndikojnë, sepse pajisje të një përdorim që kur ka marrë dhe në 2013 kanë qenë universal në gjithë spital dhe në spitalet private në Shqipëri, dhe për herë parë pajisjet universale kemi futu në 2013 në spitalin Amerikan, një përdorim që kompani suedeze, më në lykë që ka arë, dhe me një qmim që për operacionit të kardiokirurgjisë së rseti më i kompletuar dhe më i kompleks, në atë kohë ishte më pak se 100 euro, më duket ka qenë 20. Dhe kjo ka një matematikë shumë të thjeshtë pasaj. Nuk ka nevojë të bëhen llogari shumë të mëdha. Nëse kryen 5.000 operacione në çikurkum brenda një viti dhe kalkulohen sa seti janë përdorë dhe sa shërbimi del pasaj si ku ka ngelur leku tjetër. Dhe më thonë është janë gjëra shumë të thjeshta. Por para se të mirë të vjet tek abuzimi i fondeve, që është shumë rëndësi, duhet të shihet edhe sa ka ndiku këto në performancën e mjekëve ose në komplikimet të postoperatore, që nuk s'kam dëgjua ndonjë statistikë, dhe nuk... Pa tjetër. Në vitin 2014, kur filloj kjo proces, gjithashtu edhe më përpara, janë bajtur shumë konferenca dhe tematika, që ndosha dhe profesori i di, lidhur me infekcione spitalore. Ka shumë diskutime dhe trajtime nga ana e specialistëve më të mirë që ka Shqipëria, por jo vetëm, edhe nga organizata botërore e shëndetësisë, që ngrinin një gjendje alarmante përsa i përket infekcioneve spitalore në Shqipëri. Infekcioni spitalor, në korrigjoj edhe profesorin, nuk shikohet me sy të lirë, por ajo shikohet nga ditë qëndrimi që ka një pacient në spital. Pra, nëse rekuperimi i pacientëve vonon mbas ndëryrjes operative, kjo bëhet shkak edhe nga infekcionet spitalore, pra temperatura apo edhe fenomenet të ngjashme me ta. Mbas implementimit të kësajt kontrate, ditë qëndrimi spitalor për çdo pacient, nga dal ka ardhur duke u reduktuar, duke shkuar deri në një dit apo një dit e gjysëm, pra në qoftë se dikur më përpara se të fillon të implementimi i kësaj kontrate, një pacienti duhet të qëndronte në spital për rekuperimin 2 javë, 3 javë, sot i duhet vetëm një dit e gjysëm deri në 3 dit maksimumi.
Çdo lloj pacienti, edhe ai që ka operacionet, edhe ai që ka e ka sugjeroj avokatit që për pjesën ne mund t'ia lëm doktorit. Pse? Po se them unë. Jo më dëgjoj. Po se them unë këto. Ditë qëndrimi në spital. Po se them unë këto. Ka pritse se kam mbaruar 50 arsye pse ndodh. Jo, jo për të kuptuar, domethënë që nuk është kjo arsye. Mos pa ndërprer. Pra, jo, po them që, shikoj, ne të dy debatojmë shumë mirë për çështjen e kontratës. Ja siç e bëm ato debatin për çështjen e kontratës. Po mos pa ndërprer se duhet ta çoj deri në fund. Po të futemi tek ditë qëndrime se doktori na shef. Po mi pra, tu flasim ke infeksionet spitalore. Po, domethënë. Po pra, është 1 në 20 arsye dhe ndoshta është. Dakor. Do të fund. Po japim njërin. Po japim njërin pra. Kjo është ndër të fundit. Po mi pra, un do të jap njërin. Sepse të them unë një, është politika e spitalit. Për t'i mbajtur sa më pak dhe për t'i nxjerrë jashtë. Jo, a them unë jo. Se ka të politikë. Se ke, po nuk e ka të shi. Po ti po ta, pra vetëm mos u vesh te kjo çështje, le të doktorin. Dakord. Ne dy flasim për kontratën, flasim për lekët, flasim për këto gjëra, pa problem. Unë po merrem me statistikat, me statistikat që dalin. Mos jesh patjetër me unë të paktën që e kam vuajtur dy herë këtë situatë në me këtë shërbim në familjen time, unë kam konstatuar se si ka qenë reagimi nga pjesëtarët e mi të familjes. Jo, unë këtë po them për prazer do. Dhe nëse më përpara rekuperimi ka qenë shumë herë më i gjatë, sot rekuperimi është shumë herë më i shkurtër. Ju vistu jam flasim për dakor. Okej, shiko, unë këtë nuk po e them. Po këtë me analiza etj. Mi më nëse ti nuk do të më lejosh ta them unë enterprise dhe them që më tha pamon që mos ta flasë, unë nuk e flas. Unë qofë se do ma lejosh, ku për i përgjigjen, po i përgjigjen profesorit më. Ma për edhe ti një pyti më se përgjigjen dhe ty më. Se fillon të flasë si mjek pasaj më, ti them ti tregojnë profesorit që shiko zotri, se ju e shtri një keqja, të më da shtri një majta së djata. Këto nuk janë përgjigje dhe mija më, këto janë përgjigje që vinë nga statistika, nga spitalit më zotri. Po jo, më në qofë se ti thoi që spitalit gënjen më për i dhe të unë, po t'ja përgjigjen e spitalit. Vetëm me sterilizim. Po t'ja përgjigjen e spitalit. Nuk ka asnjë sens. Se kanë fillu operacionet bëhen sot, sot në gjesën darke dhe për jashtë ka më për i dhe të unë. Mirë, me sterilizim. Po shik, nuk ka asnjë sens. Po si më spas ka më për i dhe të unë. Vetëm janë 20 arsye. 20 arsye. Po jo, nuk e ke. Po ti po përmend e tre, do jesh i madh. Po nuk e ke. Tash, mali jo që ta përfundoj. Pra, një nga përmisimet që ka sjell pikërisht kjo procedurë është pikërisht trajtimi i infeksioneve spitalore, sepse për shkak të trajtimit që bëhet nga ana e këtij procesi me sterilizimin e sallave operatore, pa me pastrimin e sallave operatore, që më përpara nuk ka qenë i kësaj cilësie, sjell dhe rezultatin e kthill. Tashi, me të vërtetë si thot Panu, unë nuk jam mjek edhe unë nuk di ta shpjegoj në mënyrë absolute, por unë këtë nuk e them nga mendja ime. Unë këtë e kam konsultuar me mjekët, unë këtë e kam konsultuar me profesorët, e kam konsultuar edhe me palët që përfaqësoj. Kështu që ky është një proces i cili ka sjell disa dobi të mira. E dyta, ajo që është akoma dhe më rëndësishme është trajtimi i mbetjeve spitalore. Më përpara këto mbetje spitalore, siç tha dhe Panu, paketoheshin edhe çoheshin me një breg lumi, me një kazan plera, kështu. Sot nuk ndodh ky lloj fenomeni. Pra ka edhe për shkak të ligjit, edhe për shkak të ligjit që është miratuar, po dakor, nëse ka. Po shkon te inceneratori sot, sot ky fakti. Ka instanca që nëse ka shkelje, patjetër mos e prandaj ka. Kemi më pa diskutuar se ka një protokoll, ka një protokoll ligjor që duhet të ishte. Ka një protokoll ligjor i cili përcakton edhe mënyrën se si do të trajtohen mbetjet spitalore. Mbasi këto krijohen apo